Sot mendova pikërisht në këtë moment të bëj këtë video. Shpresoj të jetë shkurtër. Dhe pse pikërisht e zgjodha këtë video? Në lidhje me një mesazh të flutrave. Pse? Sepse sot është një kohë e bukur tukë ne dhe mendova që të merresha pak me balkonin, pra ta pastroja. Dhe duke fshirë, në moment kthehem dhe pa dashje fshesa prek një flutur e cila erdhi në balkonin tim. Dhe kuptohet, fshesa e goditi flutrën dhe flutra komplet, do me thënë, ke parasysh, mendova që ngordhi. Dhe me të vërtet, në momentin që unë e ndjeva veten jashtëzakonisht keq, sepse ndoshta ju shpirtra që jeni në proces, ose jeni duke krijuar identitetin tuaj, ndoshta dhe nuk më kuptoni dhe aq shumë, por shpirtrat të cilët e kanë arritur veten e tyre, janë lidhur me këtë energji kozmike, me këtë univers të bollshëm, e kuptojnë shumë mirë se çfarë un po flas dhe një nga këto është sepse ne kemi energjinë të njëjtë, ne na vim se gjithçka, pra ne jemi një me këtë univers dhe çfarë është krijuar kuptohet, është ajo që ne kemi një dashuri për gjithçka, na vim se gjithçka. Dhe pikërisht unë u preka jashmase dhe çfarë bëra, flutrën e mora. Dhe me të vërtet, u preka jashmase, ju nuk e kur në jetën time, në me thënë, nuk kam dëgjuar për vdekje, ose në afisi nuk e kam djerë veten më përpara, do me thënë, më duke që si diçka normale, por pikërisht e mundjeva jashmase e hidhuruar, dhe e mora plutrën dhe e vendosa, një, do me thënë, dheun e një lule, sepse kam lule në balkon, dhe me të vërtet, u luta jashmase, me idenë që ndoshta do shpëtoj, sepse po e shifja që po jepte shpirt, me të vërtet u preka shumë, dhe me idenë që, do me thënë, kisha një besim që do të shpëtoj, dhe që ditërishë dhe më mbrapa, mbasin barova, e fshiva balkonin dhe hyra në u ktheva për së dyti në balkon. Qëfar ndodhi? Ishte mrekullia, flutra kishte ikur, pra e mori veten, kjo është një mrekulli, shpirtrat të mrekullues, mrekullit ndodhin. Dhe pikërisht ndjenja ime për ta vendosur flutrën në atë baltën, do me thënë ku është vazua që ka dheun, pikërisht e vendosa aty, nuk e dija, do me thënë, se si do përfundon të flutra, do ngorthe apo do jetonte, por gjithsesi me shpirt i urova që të fluturoj, dhe kjo ndodhi, dhe pikërisht prandaj po e bëj dhe këtë video. Dhe të kuptoni që mesazhi i flutrës është i tillë dhe unë, duke qënë se jam një person që e ndjej, e parashikoj, do me thënë se çfarë do të ndodhi, është që pikërisht kjo që ndodhi me mua me flutrën është që unë jam në një jetë që me të vërtet do të fluturoj, pra çfarë do që të ndodhi në jetë, sepse kjo më tregoj që edhe pse, do me thënë, ti je, pra unë jam në një me këtë univers të bollshëm, në jetë ndodhin gjëra dhe do ndodhin, pra do kemi edhe ko të mirë edhe ko, do me thënë që nuk janë të mira për ne, por gjithsesi të jemi të qëndrojmë në veten tonë, të jemi optimist dhe pikërisht kjo do të ndodhi sepse flutra fluturoj, kështu që dhe jeta ime sa do që mund të ketë pengesa, do me thënë sepse jeta e tillë është me hypje dhe zbritje, prap ne do të pluturoj sepse është mrekullia që ne kemi gjetur veten tonë, kemi gjetur dhe ju shpita që jeni në proces dhe ju që
Po ja lini veten tuaj shumë shpejt do të pluturoni në këtë univers të bollshëm, në këtë jetë të mrekullueshëm. Dhe tani unë do të jap pikërisht, ju do të shifni në një kam zgjedhur tre flutra të cilat kanë tre mesazhe të ndryshme dhe pikërisht duke par këto, por ju lutem, zgjidheni me ndjenjë, me instiktin, me atë që ju ndjen, sepse ne jemi me 6 shqisa tani, jo vetëm me 5 që kemi punuar me mendjen, por dhe me shqisën e 6 që është pikërisht intuita, është instikti, ajo që ndjen, dhe duke parë që ne jemi në pikërisht, të më falni sa ta gjej pak figurën, Regjeta, ju pra ta bëni me ndjenjë, sepse kjo është mrekullia e, pra jo me mendje, ju lutem, dhe do zgjidhni një nga këto tre flutrat, më falni që unë e kam në këtë mënyrë, sepse nuk jam shumë profesionale. Pra, zgjidhni një nga këto tre flutrat, i shihni, dhe me ndjenjë, dhe unë do ju jap mesazhin se çfarë kupton. Pra, ju lutem, me ndjenjë, me instinkt për të parë, sepse ku jeni ju, në që nivel jeni. Dhe pikërisht, pra, zgjidheni një nga këto tre flutrat, i shihni, mendoj tani që t'ju jap përgjigjen. Dhe pikërisht, nëse keni zgjedhur flutrën, pra flutrën roz, që a kupton, pra këtë, nëse keni zgjedhur këtë flutrën, kjo kupton që ju do të kuptoni që dashuria nuk është vetëm me partnerin tuaj apo me të dashurit tuaj, por është edhe dashuria pikërisht që ka të bëjë në çopse ju dielli, dashuria e diellit që ju ngrof ju, dashuria e cicërimave të zogjve, dashuria që thithni nga pemët, sepse pemët na japin pikërisht pastrojnari, na japin ajrin të freskët. Pra gjithçka që është krijuar në këtë realitet, dhe pikërisht kjo është ajo që është universi. Pra ju do ta kuptoni shumë mirë që dashuria është, domethënë është një dashuri e gjithanshme, është një dashuri pa kushte, dhe shumë nga ju për të cilët jeni në, pra në identitetin tuaj, në krijimin e identitetit, dhe sidomos pjesa që e kanë arritur e kuptojnë të shumë mirë që në jetë ne jemi me të vërtet, duke qënë se jemi krijuar nga ky univers, ne kemi pikërisht atë që ne duam gjithçka, ashtu si ju tregova dhe unë pikërisht pak për para historinë që më ndodhi me flutrën, dhe që jam jashtë zakonisht e mrekulluar sepse flutra u largua, pra fluturoj dhe jeta ime do fluturoj ashtu si kurse dhe jeta juaj. Tani, në qofë se ju keni zgjedhur këtë flutër, kjo kupton që ka një mundësi për të rritur financat tuaja, dhe kjo pikërisht mundësia që ju keni është që ju do të shfrytëzoni këtë mundësi, dhe për të shfrytëzuar këtë mundësi ju duhet të rrisni aftësi tuaja, dhe më falni, dhe pikërisht ky është fati juaj. Dhe në qofë se ju keni zgjedhur këtë flutër, pra flutërën pikërisht e shihni tani, kjo është që ju do të gjeni të vërtetën e, do me thënë, të asaj që me ju ka ndodhur, ose me diçka çfarë ka ndodhur, dhe pikërisht ju për këtë do të shqetësoheni, dhe kjo do të jetë pikërisht pak e ngarkuar për ju, dhe kjo sidomos për njerëzit që janë në fillim të procesit, dhe pikërisht kjo është një bekim në, do me thënë, në fshefje, në të shkuptim që ju nuk e dini se kush je
qenive, nuk e dini se kush do bëni, por ta dini që është një bekim dhe pikërisht kjo është dhe mesazhi i flutrave për të parë se ku ju jeni, nuk ka në një përgjigje gabim, por nëse ju e keni bërë me ndjenjë, ju do të kuptoni që ju e keni gjetur pikërisht gjithmonë me ndjenjë, jo me mendjen, pikërisht se ku ju jeni. Dhe ky është mesazhi për të cilën unë mendova që do me thëmë pikërisht se pse më ndodhi kjo, dhe kjo është ajo që duke ndjerë me shpirt, me zemrën, çfarë zemra më kërkoj t'ja bëj, bëra pikërisht të video, dhe tani miru pafshi me mua deri në video tjetër. Faleminderit.